Të nderuar televizionistë, mirëmbrëma, ne fillojmë ditën informativ të orës 19 në televizionin Scan. Unë njoh me titujt kryesor. Përfaqësues të fondeve të pensioneve private propozojnë që në ligjin e ri të hiqet aty fitimi 15% për të nxitur qytetarët që të derdhin kontribute vullnetare. Megjithëse me një rënje të lehtë në shkurt, volumi parave që qarkullon jashtë bankave në ekonomi mbetet me një rritje të dukshme. Bucia ka nevojë për një paketë mbështetëse tërësore nga qeveria. Apeli është bërë nga deputeti Erjon Braçe. Deputetët e opozitës në Komisionin Parlamentar të Veprimtarive Prodhuese ngritën problematika për cilësinë e ujit dhe për ndotjen e tij. Më tej shohim, në Shqipëri mungon ligji që kontrollon mbarvajtjen e nomadëve digital. Ekspertët theksojnë se numri tyre është shumë fishuar dhe shumë vështirë për t'i kontrolluar. Për këto dhe të tjera na ndiqni më njëherë pas siglës. Të nderuar televizionistë, përshëndetje, ne fillojmë tani me lajmet. Përfaqësues të fondeve të pensioneve private kanë sugjerimet e tyre mbi draft ligjin e ri i cili synon të rregullojë të treg dhe të nxjisë qytetarët që të derdhin kontribute vullnetare në këto skema. Grupet e interesit kërkojnë që të hiqet tatim fitimi mbi pensionet private me argumentin se në të gjithë botën pensionet nuk taksohen. Gjatë diskutimit të draft ligjit mbi fondet e pensionit privat argumentohet se tatimi 15% ka penalizuar këtë treg, po ashtu kërkohet që të ketë kufizime në tërheqjen e parakoshme të kontributeve, duke qenë se skemat private kanë si qëllim të sigurojnë më shumë të ardhura për qytetarët kur arrin moshën e tretë. Në vitin 2009 u bë një shkapërcim, a nuk po e dinim ta zbatonim drejt dispozitën, që përfitimet që rrjedhin nga ky ligj tatohen me tatimin 15% mbi të ardhurat dhe përjedhoi, pothuajse u paralizu komplet ky treg, tregu i pensioneve. Unë mendoj që ashtu si që ka qënë, pra në ligjin e më pashmë nuk e të drejt i prekës të drejtat, edhe këto pensione në atë frymën në ati ligji të mos të aftohen. Në 72 për të eshën e parakoshme, ne do të propozonim që të hiqej, si ky parashikim, pasi të eshja parakoshme do të humbasi qëllimin e këti ligji, që është të ardhura shtes kursime në një mosh pensioni. Për më tepër, që në 73 pagesat e pensionit, e ka reguluar raset të tërheqjes para përmbushjes së moshës së pensionit, dhe kishte dy raste, 5 vjet për para se të mbushi moshën e pensionit, dhe në rastin kur bëhet i paaftë për punë. 50 milion euro asetet të grumulluara në katër fonde pensioni dhe viti 2022 ka shtuar vetëm 3.000 antarë të rinë, pra 3.000 klientë janë futur në fondin e pensionit. Në një vit punë, katër fonde pensioni e këtu, kena munduar ose mundojmë të mbledhim asetet rreth 50 milion euro. Në Maqedoni, janë 3 fonde pensioni dhe janë 1.7 miliard euro asetet në administrim. Pra, duke të treguar që ka më shumë qytetarë të interesuar, ka më shumë qytetarë që kontribuojnë ose paguajnë për pensionet e tyre, dhe gjithashtu biznese që kontribuojnë për punojësit e tyre. Do të them këtë, ne kemi që 2005-ën që jemi aktiv. Ne kemi sisteme digitale, komunikim me bankën të përsosur, në mënyrë të tillë që të administrojmë çdo lloj fondi, çdo lloj aseti, dhe të jemi aq transparent dhe aq të standardizuar sipas ligjit ose sipas kërkesave të ligjit për qytetarin edhe për shtetin shqiptar. Sipas statistikave zyrtare të autoritetit të mbikëqyrjes financiare, numri i antarëve në fondet e pensioneve është 36.500 individ. Kjo skem jep mundësi që në moshën e pensionit këta individ të kenë të ardhura më dinjitoze. Megjithëse me një rënje të lehtë në muajin shkurt, volumi parave që qarkullojnë jashtë bankave ka ardhur gjithmonë me një rritje të dukshme. Krahasuar me janarin e vitit 2022, shuma e parave që qarkullojnë në ekonomi është afërsisht 23 miliard lek më lartë. Pas një rritje të fortë për muajin dhjetor 2022 dhe janar të këtij viti, paraja në qarkullim ka rënë në muajin shkurt. Banka e Shqipërisë raporton se paraja jashtë bankave ka rënë në 399.1 miliard lek në muajin shkurt, nga 401.9 miliard në janar dhe 401.4 miliard në dhjetor të vitit të shkuar. Gjithsesi, volumi i parave që qarkullojnë jashtë bankave në ekonomi mbetet në rritje të dukshme krahasuar me janarin e vitit të shkuar, kur totali ishte 371.6 miliard lek. Krahasuar me janarin e vitit 2022, shuma e parave që qarkullojnë jashtë bankave në ekonomi është afërsisht 23 miliard lek më e lartë. Rritja e parasë në qarkullim jashtë kanaleve bankare është një fenomen që ushtua veçanërisht gjatë periudhës së pandemisë, kur qytetarët tërhoqën shumë para për shkak të pasigurisë.
Një mas ka që madhe parash jashtë bankave është treguesi qartë i informalitetit të lartë të ekonomisë shqiptare. Ndërkohë që viti 2022 ka qenë mjaft specifik sa i përket paras për shkak të inflacionit, si dhe rritjeve të normës bazë të interesit nga ana e Bankës së Shqipërisë. Kjo shkaktoi zhvendosje të paras edhe brenda sistemit bankar. Në muajt e fundit të vitit 2022, një pjesë e mirë e kursimeve të shqiptarëve u përdorën për investime në bonë thesari, tendencë që u kthye nga janari i këtij viti për shkak të rënjes së interesave të letrave me vlerë, si dhe nga që bankat nga ana e tyre rritën interesat e depozitave. Nga norma e 3.98% e regjistruar në ankandin e ditës së fundit të shkurtit, bonë thesarit me afat maturimi 12 mujor kam pësuar një rënje të let në kuotën 3.91% gjatë sa jave. Muaj mars ka theluar dhe mëtej tendencën rënse të bonove të thesarit. Këtë javë kanë qenë bonot me afat maturimi 12 mujor, ato që kanë shënuar uljen e radhës. Nga norma 3.98% e regjistruar në ankandin e ditës e fundit e shkurtit, ato kanë rënë në ankandin e kësa jave në kuotën 3.91%. Duke i afruar kështu gjithnjë e më shumë normave të depozitave bankare. Norma ka rënë më tej në mars, megjithse ka pasur më shumë interes për investime në këtë instrument në raport në ankandin e fundit të shkurtit. E njëta tendencë vërehet në të gjitha llojet e instrumenteve përveç bonove tremujore, të cilat shënuan një rritje minimale në ankandin e fundit. Në këtë mënyrë interesat e bonove thesarit po i afrohen normave të depozitave bankare, veçanërisht duke parë disa paketa ofertash me të cilat janë hedhur në treg banka tregtare për të konkurruar bonot e thesarit. Nga të dhënat zyrtare të Bankës së Shqipërisë për muajin janar raportohen interesa deri në 3.5% për depozita 2 vjeçare. Po ashtu të paktën 4 bankat nivelit të dytë propozojnë interesa mbi 3.5% për depozita me afat mbi 60 muaj. Për depozitat me afat një vjeçar gjenden në treg oferta deri 3%. Kjo tendencë ka shtyrë veçanërisht individët të transferojnë kursime drejt depozitave me afat, duke u bërë kështu konkurrencë të fortë të letrave me vlerë të qeverisë. Bujqësia ka nevojë për një mbështetje tërësore nga ana e qeverisë. Propozimi është bërë nga deputeti Erjon Braçe, i cili ka thënë që edhe skema e subvencioneve nuk funksionon ashtu siç duhet. Qeveria duhet të hartojë një paketë tërësore mbështetëse për sektorin bujqësor me qëllim zgjerimin e prodhimit dhe rritjen e cilësisë për të deportuar më shumë në tregjet ndërkombëtare. Apeli është bërë nga deputeti socialist Erjon Braçe, sipas të cilit tani është një moment kyç që duhet shfrytëzuar. Ka nevojë për një paketë tërësore, ligjore, regulative, mbështetëse, lehtësuese. Për sektorin e bujqësisë unë mendoj që është jetike të ndodhi tani. Pse? Inflacioni i lartë, jo vetëm në Shqipëri, po mbi gjitha në tregjet ku ne eksportojmë. Na dikton, na kërkon, me ngulm, që ne të zirojmë prodhimin. Të zirojmë prodhimin për një herë është të zirojmë edhe cilësin. Përmirësojmë cilësin sepse ato tregje janë tregje që kërkojnë do e mos një cilësi tjetër dhe të standardizuar për konsumatorët e tyre. Siguria ushqimore në vendet ku ne eksportojmë është prioritare. Në këtë pikë, pa tjetër që ne na duhet të zirojmë prodhimin dhe pa diskutim të regulojmë cilësin, të përmirësojmë cilësin. Nga ana tjetër, Braçe ka rezerva për skemën kombëtare të subvencioneve. Skema kombëtare detyron 1 hektar dhe 1 kultur. Bujku është shumë i mençur se ata që kanë bërë skemën, edhe se sa ne, me thënë drejtën, e ka diversifikuar atë 1 hektarshin, me qëllim që në rast se do humbi nga një produkt, mos humbi nga produkti tjetër. Dhe të dalim me fitim, dhe fitimi ti nuk është thjesht interes personal i bujkut, është interes i joni kombëtar në radhë parë, se pos mbolli e i vitin tjetër, nuk do kemi ne as për të ngrën, as do kemi eksporta. Tani, kur fermerët kanë 2 vjetë që e ngrën këtë shqetësim, dhe po mundohen të mbrohen nga tregjet ekonomikisht për veten e tyre, ne pse kemi kajtë vështirë të ndryshojmë skema tonat në mbështetjes, kur ai e ka 1 hektarshin. E ka bërë 1 hektar që pun kam unë se çfarë kam bjell ai dhe si e ka diversifikuar ai kulturën atje. Dhe në fund fare, kur ai e ka 1 hektarshin, apo kur ka edhe 6 dynim dhe prodhon shumë më tepër se sa ky i 1 hektarshit, çpun kam unë që merrem me sipërfaqen dhe nuk merrem me rendimentin dhe me cilësinë e tij, dhe pse unë nuk paguaj sasinë dhe cilësinë e tij? Komisioni i Ekonomisë ka diskutuar dhe miratuar propozimin e deputetit Braçe për pagesat e vënuara në detyrimet kontraktore e tregtare, i cili i detyron grumbulluesit të lëshojnë faturë dhe të bëjnë pagesat brenda një afati 30 deri në 60 ditë kundrejt fermerëve, në mënyrë që të mos i vendosin ata në vështirësi financiare.
Ndër shumë problematika, deputetet e opozitës në Komisionin Parlamentar të Veprimtarive Prodhuese ngritën edhe çështjen e cilësisë së ujit të pishëm. Në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese, kreu i entit regulator të ujit prezantoi raportin për vitin 2022. Në konkluzionet e këtij raporti, të ardhurat janë 7.5 milion lek plus, por sipas deputetëve të opozitës, këto të ardhura nuk janë përkthyer në përmirësim të cilësisë së ujit. Sipas deputetit demokrat Luan Baçi, uji nuk duhet të cilësohet si i pishëm. Juve vet, të gjithë ne këtu, e pini ujin e çesmës në shtëpi, dhe ne themi që është uji i pishëm. Në fakt, unë nuk di konsumator që të konsumoj ujin që vjen nga çesmat. Por për kreun e entit regulator të ujit, qytetarët mund të pinë ujin e çesmave pasi nuk përbën asnjë problem. Në kohën e enverit, s'kena pasi njerëz të katarë ujin ditë. Ka njerëz fugare sa dush, që pinë ujin e çesmës dhe nuk i gjejnë, jo sepse është i pishëm. Ndërsa, ne që kemi qikë rogat më të mdoja, duke pa e shmimin në ujit, nuk është të para gjenë 5 lek ma shumë dhe qofte edhe me i denë që përpi ujë qafshtame, ujë mali, edhe kualiteti e gjithë qofte dhe garancia, nuk diskutohet. Por të pretendoj që ujë çesmës nuk është i pishëm, me këtë nuk jam dakord. Duke marrë një mesatare, në vitin 2016, qytetarët kishin ujë 12.3 orë në ditë, ndërkohë në 2022, furnizimi është shtuar me 4 orë. Sasia orëve të furnizimit me ujë si llogaritet. Në këtë rast, është kollaj të nxjerrësh, se sa është me të vërtet se cilë zonë e furnizimit me oraret e furnizimit me ujë. Përgjithsisht ndiqet metoda, flasim aty ku nuk ka 24 orë ujë, se aty ku ka 24 orë ujë është e garantume. Mbushet depo, koha zbrazës depo, quhet edhe si kohë mesatare. Një nga problematikat që u diskutua në këtë komision ishin tarifimet e faturave afrofe. Dërsa ato që nuk kanë ujë maca, afrofe, 150 litra në ditë për banorë, është një vendim i Këshillit Ministrave për këtë punë, kjo është referencë ligjore e jona që cilën ne e përdorim. Dhe rreziku i ndëshkimit njerëzve që nuk abuzojnë të forma që themi, që konsumojnë shumë më pak se 150 litra në ditë për banorë, dhe i atyre që konsumojnë shumë më tepër se 150 litra në ditë për banorë, pa tjetër zgjidhet me matje. Ndërkohë humbjet në rjet vijojnë të jenë të larta, por sipas raportit ka një rënje të rlehtë nga 67% në 63.4%. Sipas të dhënave të Instatit, ka rënë pesha e të punësuarve në ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, me rënje paraqiten edhe shitjet neto. Instat ka publikuar statistikat për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme për vitin 2021. Bazuar në shifrat e vrojtimit se i përket statistikave strukturore, 99.8% e ndërmarrjeve aktive e zënë ndërmarrjet e vogla dhe të mesme në të njëjtën përqindje si vitin e kaluar. Nëse do të flisnim për peshën e të punësuarve, sipas statistikave punësimi në ndërmarrjet e vogla dhe të mesme ka shënuar një rënje me 0.3%. Rreth 81.6% e të punësuarve janë punësuar në ndërmarrjet e vogla dhe të mesme nga 81.9% që ishte kujtregues përgjatë vitit 2020. Me rënje paraqiten edhe shitjet neto gjatë vitit 2021. Referuar shifrave, rreth 79% e shitjeve neto realizohen nga ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, nga 79.7% që është realizuar në vitin 2020, duke pësuar një rënje me 0.9%. Nga ana tjetër, investimet kanë shënuar rritje krahasuar me vitin paraardhës, pra vitin 2020. Sipas Institutit të Statistikave, 76.4% e investimeve kryen nga ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, nga 84% të kryera në vitin 2020. Po të fokusohemi në strukturën e punësimit sipas aktiviteteve ekonomike, shohim se mikroëndërmarrjet kanë përqindjen më të lartë të punësimit në sektorin e akomodimit dhe shërbimit ushqimor me 69%. Nga ana tjetër, ndërmarrjet e vogla kanë përqindjen më të lartë punësimit në sektorin e industrisë nxjerrëse me 29.5%, ndërkohë ndërmarrjet e mesme kanë përqindjen më të lartë punësimit në sektorin e industrisë përpunuese me 38.1%. Në Shqipëri mungon ligji i cili kontrollon edhe mbarvajtjen e nomadëve digital. Ekspertët theksojnë se aktualisht numri i të vetëpunësuarve si nomad digital është shumë fishuar dhe është e vështirë për t'i kontrolluar. Donse së fundmi është shtuar numri i nomadëve digital, në Shqipëri mungon një ligj i mirëfillt që të përdoret si entë rregullues për këtë sektor që gjeneron të ardhura. Mungesa e këtij ligji dhe mos kontrolli nga instancat përkatëse do të nxjesh evazionin në ekonomi. Për një ligj fiks nuk e kemi. Kuptimin që të përfshijë të gjitha pikat që ka lidhje me nomadët digital. Ligji
Deri këtu, do më thënë, nuk e kontrolon dot gjithë procesin, e vetëmi vend ku ligji mund të kontrolloj procesin që ndodhë, është momenti që një nga personat kërkon të marri parat në bank. Pa këtu është kontroli vetëm që bëhet, dhe pa tjetër ligji ofron mundësin që në qëmë se klienti jashtë i kërkon fatur personit që ka ofruar punën, atëhere, si pas ligjit shqiptar që kemi, duhet hapur një nipt dhe normalisht bëhet pjesa fiskalizimit dhe më pas mund të leshohet fatura fiskale kundrejt shërbimit të dhënë. Shifrat janë shumë fishuar për personat që operojnë si nomad digital, për ekspertët theksohet se është shumë e vështirë gjurmimi si dhe numri i sakt i tyre. Ka pasur një shifër para pandemisë, e cila ka qenë diku te 3000 persona të regjistruar, por pas pandemisë ky numër kam përshtypjen që nuk është më ai, sepse janë futur të gjithë dhe është shumë e vështirë që ne të bëjmë track, të kuptojmë se sa persona janë regjistruar, sepse është e pamundur. Unë personalisht kam disa profile të hapura, si puna ime mund të kenë të gjithë profilet e hapura, që do thotë është shumë e vështirë për të bërë trake. Vetëm mënyrë që shteti mund të kontrollojë është momentin që personat lëshojnë faturë kundrejt kompanive jashtë, apo vend kur të tërheqin paratë e tyre në bankë dhe si arsye pse po bëjnë tërheqjen është sepse kanë punuar online. Kto janë statistikat mendoj që mund të dalin lidhur me shifrat. Sipas të dhënave të raportuara deri më tani, në botë është 47% e forcës punëtore si freelance. Një rritje pagë prej 5% çdo 3 muaj, punëdhënësit në Mbretërinë e Bashkuar kanë rënë dakord për këtë kërkesë dhe duket që sondazhet parashikojnë se pagat në vend do të mbeten të larta për shumë kohë. Punëdhënësit britanik ranë dakord për rritje mesatare të pagave me 5% gjatë 3 muajve deri në fund të janarit. Një nivel shumë binormat historike dhe një treg i ngushtë i punës do të thotë që pagat ka të ngjarë të mbeten të larta, sipas sondazheve të fundit. Hulumtimi i të dhënave të ardhurave, IDR, bëri të ditur se rritja mesatare e pagave për punëdhënësit kryesor britanik ishte 4.3% në 3 muaj deri në fund të tetorit dhe 3.4% në 3 mujorin e parë të vitit 2022. Sipas analistëve, në vend, rritjet të tilla relativisht të larta ka të ngjarë të vazhdojnë më tej deri në vitin 2023 pjesërisht për shkak të ndikimit të rritjes së ardhshme në pagën kombëtare të jetesës, por tregjet e shtrënguara të punës dhe inflacioni i ngritur do të luajnë gjithashtu një rol. Paga kombëtare e jetesës, një normë pagës minimale që nuk zbatohet për praktikantët ose punëtorët nën 23 vjeç, është vendosur të rritet me 9.7% në fillim të prillit në 10.42 pound, 12.67 dollar në orë. Banka e Anglisë po monitoron më shumë kujdes rritjen e pagave pasi shumë prej politik bërësve të saj kanë frikë se rritja e pagave mbi mesatare do të ngadalësojë rënien e inflacionit, i cili arriti në 11.1% në tetor në nivelin më të lartë të 41 viteve të fundit dhe mbetet dyshifror. Raporti IDR publikohet vetëm disa orë përpara se ministri i Financave Jeremy Hunt të prezantojë deklaratën e tij vjetore të buxhetit, në një kohë që vazhdojnë grevat dhe protestat e mjekëve, infermierëve, punonjësve të transportit dhe nëpunësve civil, të cilët të gjithë kërkojnë rritje më të mëdha pagash. IDR tha se të dhënat e publikuara së fundmi kryesisht pasqyronin marrëveshjet e pagave të sektorit privat, veçanërisht në prodhim, pasi pak marrëveshje për pagat në sektorin publik u arritën midis nëntorit dhe janarit. Në total, shifrat përfshin 75 marrëveshje pagash që mbulojnë më shumë se gjysmë milioni punëtor. Shifrat zyrtare treguan se rritja e pagave u ngadalësua në tremujorin e janarit me pagën bazë, duke përjashtuar bonuset me 6.5% krahasuar me një rritje prej 6.7% në tre muajt deri në fund të dhjetorit. Argentina po përballet aktualisht me një inflacion trefishor me çmimet e produkteve të përditshme të cilët ndryshojnë edhe pothuajse çdo javë. Norma vjetore e inflacionit të Argentinës kaloi mbi 100% në shkurt sipas të dhënave të Agjencisë së Statistikave në vend. Kjo është hera e parë që inflacioni arrin shifër të trefisht që nga periudha e hiperinflacionit në 1991-shin mbi 3 dekada më parë. Inflacioni gjatë 12 muajve arriti në 102.5% në muajin e dytë të vitit sipas të dhënave të qeverisë me një rritje mujore më të lartë se sa pritej me 6.6% në indeksin e çmimeve të konsumit dhe një rritje prej 13.1% nga viti i deri tanishëm. Në tregjet, dyqanet dhe shtëpitë e Argentinës ndikimi i çmimeve po ndihet shumë pasi një nga normat më të larta të inflacionit në botë godet portofolin e njerëzve.
Pensionistët janë ata që e përjetojnë më shumë me një çantë pazari më të lehtë dhe më pak ushqim në tryezë. 3 mandarina, 2 portokale, 2 banane dhe gjysmë kilogram domate aktualisht kushtojnë 3.22 dollar, duke bërë që shumë prej tyre të heqin dorë nga frutat. Qeveria është përpjekur më kot të zbusë çmimet në rritje të cilat dëmtojnë fuqinë fituese të njerëzve, kursimet, rritjen ekonomike të vendit dhe shanset e partisë në pushtet për të kapur pushtetin në zgjedhjet e vështira më vonë këtë vit. Në rrugë, inflacioni është gjithçka për të cilën shumë njerëz mund të flasin. Situata ngjall zhgënjim dhe zemërim pasi pagat nuk përballojnë dot kostot e mallrave, pavarësisht nga skema e qeverisë për të kufizuar çmimet dhe eksportet e drithrave për të rritur furnizimin e brendshëm. Njerëzit shprehen të lodhur nga politikanët që luftojnë për pushtet në një kohë që njerëzit vdesin nga uria. Le të shohim tani se si ka lëvizur çmimi i naftës në tregjet edhe në bursa ndërkombëtare. Çmimet e naftës u rikuperuan me më shumë se 1% të mërkurën nga rënja e një dite më parë, pasi rishikimi në rritje i OPEC-ut për konsumin kinez kompensoi ndjesinë në uljet e investitorëve global shkaktuar nga dështimet e bankave të SBA-s. Kontratat e së ardhmes së naftës Brent u rriton me 1.04 dollar në 78.49 dollar për fuqi. Furnizimet e naftës së papërpunuar të Texasit perëndimor fituan 98 cent në 72.31 dollar për fuqi. Organizata e vendeve eksportuese të naftës OPEC rriti më tej parashikimin e saj për rritjen e kërkesës kineze për naftë në vitin 2023 për shkak të lehtësimit të kufizimeve të vendit si pasojë COVID, megjithëse la të qëndrueshme kërkesën totale globale, duke përmendur rreziqe të mundshme negative për rritjen botërore. Rafinerit kineze përpunuan 3.3% më shumë naftë në 2 muajt e parë të vitit 2023, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, nxitur nga politika e eksportit të karburantit dhe përpunimi rafinerive të pavarura pasi heqja e kufizimeve të COVID nga Pekini çojë në përmirësimin e marzhave për karburantin e përdorur për transport. Dështimi Silicon Valley Bank dhe Signature Bank shkaktoi shqetësime rreth rreziqeve për bankat e tjera pas rritjes së mprehtë të normave të interesit të rezervës federale të SBA-s. Kjo nxiti gjithashtu spekulime për faktin nëse banka qendrore mund të ngadalësojë ritmin e shtrëngimit të saj monetar. Të dhënat aktuale të inflacionit në SBA janë në përputhje me pritshmëritë, duke forcuar parashikimet për një rritje më të vogël të normës së interesit nga Fed në mbledhjen e saj javën e ardhshme. Qendra më e madhe e prodhimit gjysmë përcjellësve në botë do të ndërtohet në Seul. Korea e Jugut do të investojë 210 milion euro për ngritjen e kësaj strukture të re. Korea e Jugut do të investojë 210 milion euro për ndërtimin e qendrës më të madhe në botë për prodhimin e gjysmë përcjellësve në periferi të Seulit. Bëhet fjalë për një plan prej 2 dekadash për të rritur konkurrencën e vendit në atë që është një nga sektorët kryesor sipas Ministrisë së Industrisë në vend. Plani parashikon ndërtimin e një kompleksi të ri brenda vitit 2042, i cili do të ketë 5 impiante të avancuara për prodhimin e gjysmë përcjellësve dhe do të ketë në brendësi rreth 150 kompani projektimi materialesh dhe përbërësish. Komuna e zgjedhur është Yongin, 40 kilometra larg Seulit, ku Samsung Electronics e SK Hynix, prodhuesi i parë dhe i dytë në botë, menaxhojnë aktualisht impiante të ndryshme gjysmë përcjellësish dhe ku ndodhen shoqëri të ndryshme që lidhen me këtë sektor. Qeveria e Seulit po mbështet miratimin e një plani për investimin e rreth 2.28 miliard eurosh në zhvillimin e teknologjive të gjysmë përcjellësve të teknologjisë së fundit për inteligjencën artificiale dhe sektorin e prodhimit të energjisë. Korea e Jugut është eksportuesi i tretë më i madh në botë i qarqeve të integruara, të njohura edhe si gjysmë përçues ose mikroçipa. Tregu përfaqëson 16.8% të të gjitha eksporteve nga vendi, por shifrat e fundit sigurisht nuk janë më të mirat. Sipas Ministrisë së Industrisë, në janar të këtij viti eksportet e mikroçipave nga Korea e Jugut ishin në nivelin e 44.5% më pak se në janar 2022. Eksportet në Kinë përbëjnë rreth 60% të të gjithë mikroçipeve të eksportuar nga Korea e Jugut. Në realitet, kriza në këtë sektor historikisht subjekt i cikleve të rritjes dhe uljes varet nga kërkesa e konsumatorit dhe duket më shumë e lidhur me efektet e luftës në Ukrainë, inflacionit dhe pandemisë. Në veçanti, kjo e fundit, pas një bumi fillestar në shitjen e pajisjeve elektronike, ka prodhuar një stagnacion në treg me pasojë rënjen e çmimeve dhe akumulimin e inventarve. Vjojnë pushimet masive nga puna në kompaninë Meta, që konfirmohi se do të largohen edhe 10.000 punonjës të tjerë brenda pak ditëve.
Meta Platforms ka njoftuar se do të shkurtoj 10.000 vende të tjera pune në një round të dytë të pushimeve masive, në një kohë që kompania e madhe teknologjike po përgatitet për një rënje të thellë ekonomike. Kompania më me Facebook tha se do të zvogloj madhësinë e ekipit të saj të rekrutimit dhe do të bëj shkurtime të mëtejshme në grupet e saj të teknologjisë në fund të prillit dhe më pas në grupet e saj të biznesit në fund të majit. Meta ka ndërmarrë një ristrukturim të gjerë duke anulluar hapjen e 5.000 vendeve të reja të punës, anulimin e projekteve me prioritet më të ulët dhe eliminimin e sektorit të mesëm të menaxhimit. Administratori i saj i përgjithshëm Mark Zuckerberg u shpreh se kjo do të jetë vështirë dhe nuk ka rrugë dalje. Drejtuar stafit të tij ai shtoi se duhet i thonë lamtumir kolegëve të talentuar dhe të pasionuar, të cilët kanë qenë pjesë e suksesit të përbashkët. Zuckerberg tha se ky realitet i ri ekonomik do të vazhdojë për shumë vite. Shqetësimet për një rënje ekonomike për shkak të rritjes së normave të interesit kanë shkaktuar një seri shkurtimesh masive të vendeve të punës në të gjitha korporatat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga bankat e Wall Street si Goldman Sachs dhe Morgan Stanley deri te firmat e Big Tech, duke përfshirë Amazon dhe Microsoft. Meta, e cila po shpenzon miliarda dollar për të ndërtuar metaversën futuristik, ka luftuar me një rënje pas pandemisë në sektorin e reklamave me kompanitë e shqetësuara për perspektivën ekonomike. Në fillim të muajit të kaluar, kompania shënoi rënje të fitimeve dhe tremujorin e tretë radhazit të rënjes së të ardhurave. Zuckerberg premtoi se do ta kthejë vitin 2023 në vit të eficiencës. Me lëvizjen e fundit, Meta pret që shpenzimet në vitin 2023 të jenë midis 86 dhe 92 miliard dollar, më pak se parashikimi më parshëm prej 89 deri në 95 miliard dollar. Në muajin nëntor, Meta shkurtoi fuqinë punëtore me 11.000 persona në pushimet e para masive në historinë e saj 18 vjeçare. Numri i punonjësve ishte 86.482 në fund të vitit 2022, 20% më shumë se një vit më parë. Gara mes Google dhe Microsoft bëhet gjithnjë edhe më e ndezur në të parën që ka prezantuar një seri mjetesh të inteligjencës artificiale, vetëm pak ditë përpara se sa Microsoft ka shpallur se do të bëjë të njëjtën gjë. Google publikoi një seri mjetesh të inteligjencës artificiale për emailin e tij, bashkëpunimin dhe softuerin cloud si reagim ndaj Microsoft disa ditë përpara se rivali i tij të bëjë një njoftim të ngjashëm. Në një ripërsëritje të duelit të muajit të kaluar për chatbotin me gigantet e teknologjisë Alphabet, kompania më me Google prezantoi një shkop magjik për softuerin e tij të njohur Google Docs, që mund të hartojë një blog marketingu, plan trajnimi ose tekst tjetër. Microsoft ndërkohë ka paralajmëruar një prezantim të ngjashëm për të njëjtën 16 marsit, duke thënë se por i shpik produktivitetin me inteligjencën artificiale. Për pak kohë pritet që të shfaqë procesorin e tij konkurues Word. Alphabet tha gjithashtu se inteligjenca artificiale e saj do të jetë në gjendje të përmbledh temat e mesazheve në Gmail, të krijojë prezantime me diapozitiv, të personalizojë kontaktin me klientët dhe të mbajë shënime takimesh si pjesë e përmirësimit të saj në Google Workspace, një grup produktesh me miliarda përdorues me llogari falas dhe me pagesë. Përparimet pasqyrojnë se si ChatGPT ka nxitur një garë në Silicon Valley për të prodhuar sa më shumë produkte me të ashtuquajturën AI gjeneruese, e cila mëson nga të dhënat e kaluara se si të krijojë përsëri përmbajtje. Microsoft, Alphabet dhe kolegët po investojnë miliarda dollar për të ndërtuar dhe vënë në përdorim teknologjinë, duke shpresuar se të ardhurat që ata fitojnë nga përshpejtimi i shkrimit dhe detyrave krijuese për punonjësit e zyrës do të jenë më të shumta se kostot e këtyre projekteve. Google tha se klientët mund të rregullojnë modelin e tij të inteligjencës artificiale me të dhënat e tyre, duke i mbajtur informacionet dhe përfitimet në pronësi. Google tregoi se si një biznes imagjinar mobilesh mund të ndërtonte chatbot më të mirë për shërbimin ndaj klientit, të aftë për të gjeneruar imazhe edhe tekst, si për të treguar se si do të dukej një qen korxhi në një karrige moderne të mesit të shekullit. Chatbot mund të integrohet me një sistem pagesash në mënyrë që një blerës të mund të blej karriken. Google synon që inteligjenca artificiale të transformoj punën e tregtarëve, avokatëve, shkencëtarëve dhe mësuesve. Të nderuar të rishikues, ne këtu kemi përfunduar. Për më shumë informacione, ju mundet të na dishni në faqen tonë të internetit skantv.al. Gjithashtu ne gjeni edhe në rrjetet sociale, në Facebook, Instagram, YouTube dhe LinkedIn. Unë ju falenderoj për vëmendjen, natën e mirë.